I mbledhur në Tiranë dhe dua t'i falenderoj të gjithë kryetarët e shteteve të qeverive të pranishëm nga të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor dhe në mënyrë të veçantë falenderoj komisionerin I cili shprehu më një herë gatishmërinë për të ndryshuar agjendën e tij dhe për të ardhur në këtë takim, I cili në këndvështrimin tim është njërësi e veçantë për dy arsye. Së pari, sepse të gjithë bashku jemi mbledhur për të shtyrë përpara një proces që nuk ka rëndësi se si e quajnë njëri apo tjetri, po ka rëndësi që të çojë përpara jetësimin e katër lirive të Europës në rajonin tonë, dhe nga ana tjetër, sepse ky proces tani më është mbështetur nga një paket financiare në kuadrin e një plani ekonomik dhe investimesh të Bashkimit Evropian që për nga volumi I fondeve të vënë në dispozicion të bashkëpunimit rajonal dhe të përmirësimit rrënjësor të infrastrukturës rrugore, hekurudhore, portuale, të interkonektivitetit dhe të gjithë sektorit të energjisë, si dhe të digitalizimit, përbën lëvizjen më të madhe historike të Bashkimit Evropian ndaj apo në drejtim të Ballkanit Perëndimor. Ishte një kënaqësi sepse më në fund takimi nuk ishte virtual, sepse ne kemi mundësinë që t'i mikpresim miqtan pa masa shtrënguese dhe besoj që edhe komisioneri, edhe delegacioni nga Bruxelli ndjehet mirë që maskat e Bruxellit I hoqi në Tiranë. Dhe pa tjetër, sepse gjërat tani më janë konkrete. Planet e punëve janë konkrete. Dhe ky është një nga ato momente kur duhet ta pranojmë që Bashkimi Evropian, Komisioni Evropian të vetën deri këtu e ka bërë plotësisht. Na takon ne të bëjmë tonë. Duk diskutohet që Qeveria e Republikës Shqipërisë, unë personalisht, kemi qënë qysh në momentin e parë dhe mbetemi të palëkundur në bindjen tonë se projekti i ati që unë e quaj Schengen I rajonal, dikush tjetër e quajnë mini Schengen, dikush tjetër mund mos ta thras fare me emër nuk ka rëndësi, është një projekt strategjik me përfitime të jashtëzakonshme ekonomike, sociale, por në fund fare edhe politike për të gjithë rajonin tonë, dhe më vjen mirë që tani më sinergjia e këtij vizioni me Bashkimin Evropian është e plotë. Procesi I Berlinit është zanafila dhe tani jemi në kushtet kur po e zotrojmë procesin dhe shpresoj që vetë procesi Berlinit të kaloj plotësisht në duart e Komisionit Evropian nën
udhëheqjen e presidentes komisionit me dëshirën dhe ambicien që takimi I pesë korrikut në kuadrin e procesit Berlinit të jetë I fundit që bëhet në formatin e drejtanishëm dhe ai vitit të ardhshëm të bëhet një format nën kujdesin e komisionit me praninë e vendeve të Ballkanit perëndimor dhe me praninë e vendeve të Bashkimit Evropian. Kjo është një ambicie e jona dhe një dëshirë që fatmirësisht me komisionerin e ndajmë plotësisht. E fundit që ka rëndësi është se në ndërkohë ne kemi vendosur paralelisht me çka lidhet me programet në ato tre drejtime që fola me planin, edhe një sër pikash ambicioze për të ndërlidhur progresin e bërë së brëndshmi në rajonin ton me vetë mënyrën e funksionimit në ato drejtime ku ne do të bëjmë progres të hapësirës së Bashkimit Evropian. Që do të thotë, nëse ne këtu bëjmë hapa në drejtim të jetësimit të katër lirive Bashkimit Evropian, këto hapa, ambicia është të na njihen edhe në hapësirën e Bashkimit Evropian. Në aspektin e tregtisë, në aspektin e qeverisjes të dhënave, në aspektin e mundësive, nga pikpamja e aktivitetit ekonomik. E fundit fare, ne, si që dini, brënda rajonit, por përpara dy ditësh edhe me Hungarinë në mënyrë bilaterale, kemi rënë dakord për lëvizjen e lirë në post-pandemi pa detyrime ekstra, teste e historira tjera për shkak se jemi antarë të Bashkimit Evropian, ndërkohë që sot gjitha vendet i kanë paraqitur komisionerit, mbrëmjes së komisionerit, Komisionit Evropian dhe Bashkimit Evropian kërkesën që karta e gjelbër digitale e qytetarit të një vendi të rajonit ton në aspektin e sigurisë shëndetësore të njihet në gjithë hapësirën e Bashkimit Evropian dhe edhe ne të lëvizim lirisht siç lëvizin qytetarët e Bashkimit Evropian. Shumë faleminderit edhe një herë dashur Olivér, zoti komisioner, dhe fjala është për ju. Me nënvizimin që edhe pse vizitat së fundmi në rajon, po dhe këtu kanë qenë të shpeshta, në çdo vizit ka pasur diçka të re. Dhe një lajm të ri shumë të mirë për ne, po ja lë komisionerit që ta thotë. Thank you very much, Prime Minister. Faleminderit, Kryeminister. Faleminderit shumë që më keni ftuar në Tiranë. Jam veçanërisht I kënaqur që shoh që ndoshta ky do të jetë fillimi I fundit të krizës së pandemisë COVID-19 dhe se ndoshta do të fillojmë të rikthehemi mënyrave të mëparshme të punës dhe të kryejmë takimet të tilla kaq të rëndësishme të udhëheqësve të Ballkanit Perëndimor në formë fizike dhe që të kemi mundësi të shtymë përpara agjendën tonë të përbashkët në Ballkanin Perëndimor. Kjo pasi ky takim ka pasur të bëjë pikërisht me këtë agjendë të përbashkët të Ballkanit Perëndimor, një agjendë e cila nuk krijohet vetëm nga Komisioni Evropian, por nga udhëheqësit, nga vetë udhëheqësit e Ballkanit Perëndimor. Dhe prandaj ky takim është kaq I rëndësishëm. Ne shikojmë në fakt një angazhim
dhe për kushtim shumë të qartë të këtyre udhëheqësve, e kemi parë tashmë u formësua edhe vitin e shkuar për të krijuar tregun e përbashkët rajonal, dhe sot ne kemi patur mundësinë t'i hedhim syt pas e të shikojmë se çfarë recuria, çfarë përparimesh kemi bërë. Nuk kemi arritur ende aty ku dëshirojmë që të arrijmë, por duhet të arrim atje deri në Korrik, kur të kemi në fakt edhe samitin tjetër të radhës. Shikojmë tashmë edhe rezultatet e para që ndryshojnë jetën e qytetarëve me lançimin e marrëveshjes pa tarifa roaming në të gjithë Ballkanin Perëndimor. Kjo vërtet që është një arritje shumë e madhe dhe do të ketë ende gjëra shumë të mëdha, si për shembull qytetarët që të mund të lëvizin me letër njoftime, karta identiteti, njohja e diplomave, heqja e lejes për punë. Pra të gjitha këto gjëra së bashku do të bëjnë që bashkëpunimi në Ballkanin Perëndimor tu ofroj shumë gjëra qytetarëve të Ballkanit Perëndimor, përfshirë edhe tregtinë online ose atë që njihet si e-tregtia. Dhe ne jemi të gatshëm që të rikonfirmojmë angazhimin dhe përkushtimin ton që e kemi vënë në tryezë me planin ekonomik dhe të investimeve. Një plan të cilën e kemi treguar që në vjeshtë që mobilizon 1/3 e PBB-s rajonet, pra pothuajse 30 miliard euro në formë investimesh që do të vinë në rajon. Por ky plan nuk ka për të funksionuar në rast se vetë rajoni nuk funksionon si një i tërë, në rast se ne nuk kemi një treg rajonal, nuk ka kuptim ndërtimi autostradave në rast se të gjitha ato mjetet e mëdha do të ndalojnë në pika të ndryshme kufitare ndërmjet pra kufive, çdo 100 kilometra të themi. Nuk ka kuptim për të punuar më shumë për këto hekurudha në rast se edhe trena do të hasin vështirësi ose rrugë të reja tregtie në rast se do të duhet që të ketë 6 lloje të ndryshme certifikatash për mallrat ose tatime të ndryshme për këto lloj mallrash. Kështu që ky plan ekonomik dhe plan investimesh pra do të jap rezultatet e veta vetëm në rast se vetë ky rajon punon për këtë dreg rajonal dhe ky është edhe mjedisi në të cilin do të funksionojë ky treg rajonal. Nga ana ime, lajmi që unë solla sot këtu për ju është se ne kemi një marrëveshje tashmë në Bashkimin Evropian për financimin e këtij plani. Kemi arritur javën e shkuar këtë marrëveshje me Këshillin dhe me Parlamentin Evropian për programin IPA 3, siç e quajmë ne, pra është asistenca e paraderimit, fondet e paraderimit, i cili do të jetë edhe mekanizëm anë të cilit do të financohet ky plan. Kështu që ne nga ana jon jemi më së të gatshëm edhe me fondet që të fillojmë tashmë këtë plan ekonomik dhe investimesh, dhe ne duam që partnerët tanë në Ballkanin Perëndimor të fillojnë po ashtu me këtë plan sa më shpesh që tjetër mundur. Si që shihni, ne po hymë në një muaj, në muajin qershor, i cili në fakt është një muaj kritik për Ballkanin Perëndimor. Kemi shumë çështje mbi tryezë ne në Bashkimin Evropian. Ne dëshirojmë që të organizohen konferenca ndërqeveritare me Serbinë dhe Malin e Zi, që ato të vazhdojnë negociatat e tyre të antarësimit. Duam që të organizohen në dy konferencat e para ndërqeveritare me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Dhe kemi këtë summit të sotshëm që të tregojmë rezultate për qytetarët e këtij rajoni. Pra ky muaj, ky vit mund të jetë vërtet muaj ose viti i Ballkanit Perëndimor, po ne të gjithë duhet të tregojmë rezultate, arritja, dhe ky është mesazhi që dëshiroja të sillja jo vetëm këtu, por edhe për shtetet anëtare. Përshëndetje, Denada Shkodrani, Radio Televizioni Shqiptar, një pyetje për komisionerin dhe për ju zoti kryeministër. Mendoni se Shqipëria do të sakrifikohet edhe këtë herë për shkak të problemeve që ekzistojnë mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut
Parashikohet se sa mund të zgjas kjo situatë dhe jeni përpjekur ju të gjeni zgjidhje për faktin se vëndi Shqipëria pra I ka përmbushur të gjitha detyrimet e saj dhe duket se deri më tani nuk ka asnjë kontestim se I takon vëndeve antare për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare. Ju faleminderit. Well, as I told you, this is the Ashtu siç e thash, pra ky muaj është muaj kritik. Është qershori I këtyre vendimeve. Pra do duhet të merren këto vendime, ne po punojmë fort, vërtet fort. Edhe në këto momente pra pa kuintave të theme sepse kjo është ajo periudhë e diplomacisë së heshtur që ne të gjejmë zgjidhja. Presidenca e BE-s është angazhuar dhe e përkushtuar për të gjetur zgjidhje dhe po ashtu e njëjta gjë vlen edhe për Komisionin Evropian. Po është ende shumë herët për të thënë pra për se çfarë do të ndodhë. Ne jemi tërsisht të angazhuar dhe duam që kjo gjë të ndodhë, duam që kjo gjë të ndodhë. Për sa më takon përgjigja ime mbetet po ajo që ka qënë, ne e para ka rëndësi që detyrat tona t'i bëjmë plotësisht, sepse nuk I bëjmë pse ne kërkon Brukseli, Berlini, Parisi apo Haga, por sepse na I kërkon detyrimin ndaj fëmijëve tanë dhe ndaj brezave tash. Detyrat e shtëpisë të integrimit evropian janë rruga për të modernizuar shtetin tonë. Janë rruga për të bërë Shqipërinë evropiane në sistemin e saj të drejtësisë, në sistemin e saj të institucioneve të mirë qeverisjes të shërbimeve ndaj qytetarëve, në sistemin e saj të përgjithshëm demokratik, në sensin çdo element sistemi demokratik. Për sa kohë ne, Komisioni Evropian, jo këtë vit, po tani më prej 3 vitesh, na ka thënë që detyrat I keni bërë si duhet, dhe I ka kërkuar Këshillit Evropian që të pranoj rezultatin e detyrave dhe të hapë më tutje fazën tjetër të procesit, ne jemi të qetë. Këshillit Evropian ka pasur arsyet e veta, që nuk kanë lidhje fare me ne, e kam thënë dhe përsëris, sa do të thonë ata, jo ka lidhje. Dhe kjo gjë ka marrë kohën e vetë, sot, fatmirësisht, nuk ka kontestim për detyrat tona, jo vetëm nga komisioni që s'ka pasë dhe mërë para, po as nga shtetet antare, por, miqtë e mi, kjo është një rast tjetër për të mësuar Europën dhe rrugën e futjes në të familjet madhe, ku gjërat janë gjithmonë më shumë të ndërlidura me njëra tjetrën, ka një ngërç mes Maqedonisë, Veriut dhe Bullgarisë, dhe sigurisht që mënyra si funksionon I tërë sistemi I zgjerimit dhe I integrimit dhe sistemi brendshëm I Bashkimit Evropian, kërkon që ky ngërç të zgjidhet përpara se sa të vazhdojë procesi. Dhe në këtë moment ne nuk kemi asnjë lloj shqetësimi apo arsyeje për të thënë që ne po sakrifikohemi. Sepse në ndërkohë ne këtu jemi me Bashkimin Evropian dhe po vazhdojmë punën për të përmirësuar jetën dhe të ardhmen e shqiptarëve, jo vetëm nga hyjpamja e gjithë arkitekturës së re legislative dhe të funksionimit institucione, por edhe nga hyjpamja e infrastrukturës dhe e gjithë elementëve të tjerë të ekonomisë.
ka një pytje legjitime që deri kur vazhdon kjo histori, se kemi parë që sa shumë u zgjat një tjetër histori mes Maqedonisë djeshme, asaj të veriut sot, me shinjët në jug, por kësaj pytje nuk po ja kërkojmë përgjigjen sot, të presim mbledhjen e këshillit, të shikojmë a do të ketë apo do të ketë zhvillime, dhe më tutje, këtu jemi prapë. Nuk ka asnjë minutë të humbur nga ana jonë. Kjo ka rëndësi. Kjo ka rëndësi. Ergjys Gjenshë 2024. Kam një pyetje për të dy, ju zotë kryeministri dhe pegat të pak më parë përsa i përket çështjes e lëvizjes së lirë të qytetarëve në këtë periudhë, edhe pse zgjarkëshimin në pandemi, çfarë do duhet të bëjmë më tepër Shqipëria? Dhe ju zotë komisioner, çfarë presin? Çfarë është e gatshëm të bëjë komisioni për ta rikthyer lëvizjen e lirë të qytetarëve si në kohën para pandemisë? Faleminderit. Tani ma bëri mua të parë pyetjen, po i pari duhet të flasë komisioneri, kurse është Bashkimi Evropian që e vendos të punë. Se lëvizim në oborin e tyre, se në oborin tonë jemi në rregull, jemi më mirë se ata nga ana e situatës shëndetësore, po për në oborin e tyre flasin këta. Well, as you know, si që dini, Komisioni ka bërë një rekomandim, u ka bërë shteteve antare një rekomandim, pasi në fakt kjo si kompetencë dhe përgjegjësi është shteteve antare për të vendosur për udhëtimet jo thelbësore, si që quajmë ne, nga vëndet e treta, pra që do të thotë për turizmin. Dhe deri më tash, janë shtetet antare ato që duhet shikojnë se në që kushte janë ato gati për të hequr ato kufizime të cilat tashmë ekzistojnë. Sigurisht që faktori kyç këtu është ai epidemiologjik, pra situata epidemiologjike në rajone apo vende të ndryshme. Shikojmë pra që situata në Ballkanin Perëndimor, kjo lloj situate ka ecur dhe është përmirësuar, shikojmë që ka edhe marrëveshje dypalëshe për njohjen reciproke të ndërsjell, më sakt, të certifikatave të COVID-19. Kështu që me këtë lloj certifikate të BE-s dhe në të gjithë BE-n që prej datës një korrik, ky proces në fakt do të përshpejtohet dhe ndërkohë pra që ne në Bashkimin Evropian arrim një nivel shumë të lartë të vaksinimit, atëherë edhe rrisqet janë rrezikët janë më të ulta sa u përket pra personave që vijnë dhe udhtojnë nga vendet tuaja. Sigurisht që ne do të shikojmë atëherë pra edhe një lehtësim në udhtim. Të gjitha kemi vuajtur këtë gjë. Dhe sigurisht që është e pakëndshme. Nuk besoj se është e këndshme për askënd. Por e gjitha kjo në fakt varet nga situata e pandemisë COVID-19. Pra askush nuk duhet ta shikojë si çështje diplomatike apo politike. Por kjo është vërtet një çështje që ka të bëjë me shëndetin publik. Prandaj unë shpresoj që me të filluar sezoni veror në fillim të korrikut, kjo çështje do të jetë pjesë e historisë sonë të përbashkët. Ai trau kemi lidhur fijet ne është Bashkimi Evropian. Ne jemi këtu, vazhdojmë të zgjaun ton pak nga pak, fijet janë lidhur, po është gjithë kjo rrugë për të bërë. Dhe që ado që të bëjnë ata që janë këtrau, po t'ju shkojmë në atje me standartet, me vlerat, me parimet, me sistemi që funksionon, bari puna, por në atakon ne. Dakor? Kështu që kini besim që jemi në rrugën e duhur dhe në këtë rrugë jemi me fatë, sepse ajo që ka ndryshuar në historinë tonë mes shekujve përpara se të shfaqet Bashkimi Evropian dhe periudhës mbasi u shfaq Bashkimi Evropian është pikërisht Bashkimi Evropian që na ka dhënë mundësinë që të kemi traun atje për të lidhur fijet, se ishim me fije. Faleminderit shumë.